modalitet krize dhe së po arrin do të për, për, për e kapin pak më shpet, nuk po arrin do të vrapoja e shumë sa zulumi. E kjo është drejtë dhe ajo që po diskutoni ju të regon që kërë ministri edhe atë makin propagande që gjithmonë kërkon që të devijoj nga, nga gjukimet e qështjeve që ndodhin konkretisht, tani më duket se i kanë baruar të gjitha argumentat. Ajo që ka rëndësi në këtë rast dhe hapja e nga spaku e, e qështjes Magonigal me një kërkes të opozitës shqiptare, është diçka tepër e nërësishme në këtë qështje. Pse? Kjo qështje në Amerikë e ka sjaruar pozicionin e qeverit shqiptare, si një qeverit korruptuar të kreministrë shqiptar i cili jo vetëm ka kryuar një shtetë të kapur edhe të korruptuar brënda, që bashkëpunon me gjithë oligarkët e botës duke përshire dhe oligarkët rusë, por ka kërkuar që të korruptoj edhe agentët e FBI-t një në institucionet më të rëndësishme të shtetit Amerikan. Në këtë kuptimë për Amerikan, për politikën Amerikane, kjo, kjo qështje është e qartë sepse që nga uh, Grand Juria e Kalifornis, kur ka filluar që është jam është kërkuar uh, nga prokurori federalë që uh, kërëminisë e Shqiptarë njësoj si tjera tjetë në investigim. Por kërë kërëminisër është mbajtur këtu, sepse këtu nuk ka drejtësit pavarur, këtu është shteti është i kapur, këtu këmë bajt me zorë në bastë të presionit uh, forcës dhe manipulimit të uh, i institucioneve. Tani kemi arritur në një fazë të përkritike. Kjo kërkon që os paku i cili dhe për të cilin shtetet dhe bashkuar të Amerikës kanë shpenzuar dhe vazhdojnë të shpenzojnë edhe pare nga taksa paguset e tyre, do të regoj që është një institucion i pavaru, për një qështje që është gjukuar dhe është dhe në vendim nga drejtësia amerikane. Dhe nuk mund të ketë spaku, të ketë një e pastrimit parave, që pare që merë, që vjen nga zërtari A, Neza, janë nuk janë pare dhe ti personale, nuk janë një afar mi disë dë personave, dë individve, Magoni Gale dhe Neza, po janë për interes të shtetit shqiptarë. Të gjitha këto të regonë që në Amerit njëfet shumë mirë që kjo që ka të bëj me një korupcion, se korupcion është i dë amshë, një korupcion aktiv nga qeveria shqiptare për të manipuluar institucionet edhe të shtetit Amerikan. Së dyti, këtu kjo që është do më thënë varet se si do të përfundoj dhe kjo varet për asuje sepse dënimin dë dënimin për autoritetet shqiptare të korruptuara, duke filluar që nga kryeministri, në bazë të disa rregullave të shtetit amerikan, sidomos kur njihet imuniteti i personave që janë kryetar shteti dhe kryetar qeverie në në detyrë nuk mund të bëhet, kjo i takon në, e, spaku ta bëj. Prandaj, në këtë moment, duke përfunduar Flavio, duhet të them një gjë, që spaku o, do të diskretoj veten e tij, në qofë nuk vetët deri të rama, sepse Amerikanët e din. Sot, Amerika, në gjitha nivellet e sajt, duke e, përshirë edhe Kongresin Amerikan, kur flitet për qeverin shqiptare të edhi ramas, quet një nga një zetë qeverit e korruptuara, të cilat në raportin e fundit Oversight Committee është shprehur edhe shpenzimet që ka bërë në e,